Në këtë film, bëhet fjallë për një vajzë të vetme, të cilën nuk e dëshironi të jetë pjesë e shoqërisë. Në fillimin e mësimit, kur hynë arsimtarja në klasë, dy problematiket janë përmi bëngë. Dhe arsimtarja me njëherë i urdhëron që të ulën në vendin e tyre. Ata, gjithmonë, e përqeshin vajzën për qjelljet e saj dhe veshjen e saj. Ditën e nesërme, ata janë duke ardhur nga një vend që të hynë në shkollë. Kur ata hynë në shkollë, shohin vajzën që është e ulur. Kur ata afrohen tek vajza, pyesin se çfarë është duke bërë. Ajo është duke lexuar disa libra dhe ata marrin e godasin. Pasi që ata e godasin, fillojnë të hynë në shkollë më njëherë. Nesër në klas, arsimtarja si gjithëherë hynë ta shënoj orën. Por si gjithnjë, problematikët gjenden në përmi bankë. Por arsimtarja si gjithëherë duhet t'ja tërhek vrejten që të ullën në vend. Pasi që ata ullën në për vend, arsimtarja me njerë fillon t'a shpjegoj mësimin e ri. Ajo përfundon mësimin. Merr ditorin dhe del nga klasa. Por vajza mendon sa t'i lajmërojë në drejturi dy problematikët e klasës pasi që ata lëndojnë çdo herë. Ajo merr librat dhe fillon të shkojë në drejtimin e drejtoreshës për t'i lajmëruar të dy. Për me njëherë, dy problematikët dalin nga klasa dhe e shohin se ajo është tek dera e saj. Ajo, me një stres, se ata do të arrojnë, vrapon për të dalin në oborën e shkollës. Të dy problematikët dalin basaj. Kur ata afrohen, me njerë e pyesë se qëfar kishte qenë duke bërë atë. Dhe ata fillojnë të arrojnë. Pasi që shokët e tyre e shohin që janë duke rrorë, me njerë vrapojnë për të ndaluar dhe të hynë në shkollë. Kur vajza shkon në shtëpi, e mërzitur, se ata si çdoherë e rrojnë, nëna mërzitet se çfarë ka vajza saj hynë në dhomë dhe e pyet se çfarë po ndodh me të. Ajo nuk tregon, por ajo më njëherë godet që plak dhe nuk interesohet më për të se çfarë ndodh. Të nesër në shkollë, si çdoherë, arsimtarja është duke filluar mësimin. Gjithmonë dy problematike qeshin me të. Por vajza shkon në tek drejtoresha që ta lajmëroj se çfarë janë duke i bërë. Drejtoresha e pyet se çfarë janë duke i bërë atë. Ajo tregon rastin se e rrojnë. Më vonë ajo shkon në klasë. Por si çdoherë, arsimtarja ynë ta shpjegoj mësimin.
Arsimtarja qohet në këmbë, pasi ata gjithmonë qeshin, dhe i dërgon me njerë në drejtëri. Pas pak minuta, jo këthej të amarerën. Ata nisën në drejtëm për të shkuar në drejtëri. Kur ata hynë në drejtëri, arsimtarja të regojnë rastin se çdo herë që flet vajza, ata e ngacmojnë. Drejtëria isha fillon t'ju merë emrat. Por, për dy problematikët nuk e pranojnë asesi rastin që janë duke engacmuar atë. Vajza mërzitet pse ata nuk e tregojnë të drejtën. Por drejtoresha me njerë merë në shkrimin e tyre pasi që ata kanë qenë në drejtori. Ata dalin nga drejtoresha dhe fillojnë drejtimi për të shkuar në klasë. Por të dy problematikët janë të nevrikosur dhe ulen në vendin e tyre me njëherë, pas një fjallë. Arsimtarja me njëherë fillon me mësimin e ri. Ajo fillon të tregoj se nuk duhet të ngacmojnë. Arsimtarja e urdhëron vajzën që të lexojë. Arsimtarja mbaron orën dhe tani është koha e pushimit të gjatë. Të gjithë dalin dhe vrapojnë. Pas pushimit të gjatë, ata kanë edukat fizike dhe dalin për të lozur. Ata janë duke dalur tek fusha. Pasi që ata dalin, me njerë fillojnë për të luajtur.
vajza mendon që të shkoj të luaj me ta. Por ata nuk e pranojnë. Dy problematiket e marrin atë, të qojnë tek fusha. Ata me njerë marrin për të rrojnë. Pase që ata e rrojnë, vrapojnë për të shkuar në klasë. Për vajza mërzitit shumë. Arsimtarja hynë në klasë si çdoherë për të filluar mësimin e ri. Dy problematiket mendojnë që të ti kërkojnë falje vajzës pasi që ata e kanë lënduar shumë. Dy nxënësit marrin leje për të shkuar tek problematikët. Ata marrin leje dhe afrohen tek ata. Ata i tregojnë që nuk duhet të bëjnë probleme, sepse vajza mund të lëndohet shumë. Ata marrin një vendim për të shkuar të kërkuar falje asaj, pasi që e kanë lënduar shumë. Ata marrin leje për të shkuar tek vajza që të kërkojnë falje. Të dy atë ja fillojnë që të kërkojnë falje. Vajza ja u falë për atë që e kanë bërë. Ata kërkojnë falje publikisht dhe me njerë fillojnë të përqafojnë vajzën. Të gjithë fillojnë të trukasin duart. Ata përqafohen dhe i thonë se nuk do të ndodhë më. Pas ata janë duke përqafur, arsimtarja atyre qohet në këmbë për t'i falenderuar ata. Dhe kështu, ata përqafohen dhe mendojnë që nuk të ndodh asnjëherë kur gjë. Ata tani të bashkuar, fillojnë të dalin për të lozur jashtë.